këtë kapele unë vjet komentoja divën e shtëpisë dhe tani do ta kthej mbrapsht kapelën. Nikoja dhe si xhadja e tij. Prit, prit pak. E, po dëgjoj, mua më pëlqen edhe kur më shan ti, unë vdes fare, sidomos kur më shan. A Ahlelele, ahlelas. Ahlelele, ahlelas. Ahlelele, ahlelas. Përshëndetje. Përshëndetje. Gëzuar për shumë vjet. Unë jam Mari. Po juve, me këtë të kam nderën të flas? Nëse do ju ofron, do gjeni një çantë me para. Ose për emrin. A është pek emrin. E Tilda. E gëzuar. Me shku bazen, me shku me hangër qibapa, me bo hajgarva. Më femër për pa gusto ajo është. Si vishe. Na të një më pak, mjedja, sheqeri, Po ku vesh fustan floriri me Bijou silver. Me bijou silver ose me taka. Qa ke, moj qik? Qa ke? Ose çun? Nuk e kuptoj çfarë problemi keni me çën tim. Më fal, unë jam malsore, jam veriore, kush është problemi? Skuza. Me shku me hangër qibapa. Dy binjak nuk mund na rezistojnë dot njerëzit. Nuk na rezistojnë dot, ose jemi binjak ne. Zemra ime. Jam e çmeme! Jam e çmeme, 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 jam e çmeme. Jam e çmeme. Ku është problemi? Jam e çmeme, jam e çmeme. Te deshta, për me nuk të dua. No, të në mirë. Ku e kon, me kënë e kon dhe pse e kon? Ama telefonin të këshyri ku e ke shu SMS dhe kush. Ka në mund të vdalësh? Jo, nuk kam ndërmend. Më bëj mua shumë, se të giva, të giva mishin. Ngatroni me asnjë. Në rregull, nuk dua të më ngatroni me asnjë, nuk dua të më krahasoni me asnjë. Seriozisht e ka ky? Që më hoshi mua? O Marina, mbyllë telefonin një minut, έχει χάσει τις κάρτες, κλέβουν την τράπεζα του μπαμπά αυτή τη στιγμή. Te deshta, për me nuk të dua. No, të në mirë. Te deshta, për me nuk të dua. No, të në mirë.